Gjatë prezantimit të paktit, kryeministri Rama tha se kërkesat e studentëve do të plotësohen një më një. Presidenti Meta dekretoi sot kryeministrin edhe si ministër të jashtëm. Sipas kreut të shtetit, kushtetuta nuk e parashikon dhe nuk e pengon këtë rast. Meta sqaron se vendimi është marrë për të zgjidhur edhe krizën e mundshme institucionale, e cila do të dëmtonte pozitën e Shqipërisë në marrëdhëniet e saj ndërkombëtare. Një tjetër medikament është renditur në mesin e ilaçeve përdorimi të cilëve shkakton dëme. Bëhet fjalë për një lloj shkarkuesi që përdoret për hipertensionin. Ilaçi me emrin hidroklortiazid është përgjegjës për shfaqjen e tumorëve në lëkurë, veçanërisht e buzët. Dy ish drejtues të fondit të kujdesit shëndetësor dhe njëkohësisht pronar farmacish janë arrestuar pas një aksioni për mashtrim. Petrit Skura dhe Gazmenda Lia janë personat e vënë në pranga. Ata plotësonin receta me ilaçe me rimbursim për persona të vdekur. Fitimet me rimbursimin shkonin deri në 30.000 lekë të reja për recetë. 9 nga 12 të arrestuarit për vjedhjen e 18 milion eurove me anë të mashtrimit me faturat e TVSH u lanë të lirë nga gjykata. Ata rezultuan se ishin lavazhier, kamarier dhe hamal, dokumentet e të cilëve ishin përdorur për skemën e mashtrimit. Në nënhetim janë disa biznese VIP, zyra kontabilitetit dhe punonjës bankash. Nisë sonte në ekranin e Top Channel transmetimi i spektaklit The Voice Kids. Fëmijët e talentuar do tregojnë më të mirën e tyre para një jurie. Ky edicion do të jetë në moderimin e Dojna Memës, ndërsa pjesë e jurisë së spektaklit është bërë dhe këngëtarja Arilena Ara. Qeveria prezantoi sot paktin për universitetin. Kërkesat kryesore të studentëve pretendohet se janë plotësuar, duke nisur që nga tarifat mësimore. Gjatë prezantimit të paktit, kryeministri Rama tha se kërkesat e studentëve do të plotësohen një më një. Pakti për universitetin, i cili synon të jap zgjidhje kërkesave të studentëve protestues, u prezantua në një takim të zgjeruar mes përfaqësuesve të qeverisë, pedagogëve dhe vetë studentëve. Ministri e re e arsimit u ndal në 8 pikat kryesore të dokumentit 30 faqesh, së pari për gjysmimi i tarifave të studimit. Janë rreth 90.000 studentë që përfitojnë nga pakuja financiare, do të trajtohen me pakun e re financiare për arsimin e lartë. 1.8 miliard lekë të reja përafërsisht. Por cilët janë ata studentë të cilët nuk përfitojnë? Janë ata të cilët janë në studime të një programi të dytë, pra kam mbaruar dikush juridikun ose kam mbaruar gazetarin, tani do të shkoj në ekonomik, ta merr një diplomë të dytë. Nga viti tjetër, pastaj do të ketë edhe një shikim pak më të detajum për mënyrën se si do të aplikohet për studentët të cilët kanë notën mesatare 9.6. Pra si vjet nuk ka ndonjë restriksion. Pjesë e paktit është edhe karta e studentit, e cila listohet nga studentët si premtim i pambajtur, por qeveria zotohet se nuk do të jetë më. Nga viti tjetër akademik, kjo të jetë funksionale. Rivlerësimi i titujve akademik dhe shkencor ka hapur një debat të madh për të cilin kryeministri bën përgjegjës vetë pedagogët. Ndajeni këtë punë. Do të mbaroj historia e doktorëve të shkencave që vetëm me shkencën nuk kanë lidhje, apo s'do mbaroj? Rama kritikoi ashpër pedagogët për mos vijimin e procesit mësimor në fakultete, ku një pjesë e studentëve vijojnë të qëndrojnë të ngujuar. Nuk janë ato grupe studentësh të ngujuar problemi. Problemi janë pedagogët që nuk shkojnë të japin mësim. Pse nuk shkojnë të japin mësim? Një student i vetëm ka drejtë të marrë mësim. Nga studentët protestues, kryeministri kërkoi bashkëpunim. Rrin ngujoh edhe thuj, ne po presim. Çfarë po pret? Se skedina janë këto kërkesat që mbushen edhe rrin televizor dhe shef si do ja bëj Cristiano që ti të zgjidhet problemi, nuk janë skedina. Ato do përmbushen sipas afateve të publikuara dhe me punë. Ndryshe nga sa ka bërë më parë, kryeministri nuk lejoi kryengritjet në sallë nga studentët. Të lutem, unë ju dëgjova, nuk ju ndërpreva, të drejtën për të ndërprerë njerëz në një sallë duhet ta harroni. Dakor? Pakti për universitetin synon të jap zgjidhje jo vetëm kërkesave të studentëve të cilët protestuan në dhjetor, por edhe të përmirësojë cilësinë e mësimdhënies dhe të rrisë transparencën në sistemin arsimor.
Në Universitetin e Durrësit, mësimi vijon normalisht, por edhe protesta me ngujim. Pjesa më e madhe e studentëve të Universitetit Aleksandër Mojsiu janë nëpër auditor. Është dita e 4 e protestës dhe ngujimit të studentëve të Fakultetit të Shkencave Politike dhe Juridikut në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit. Studentët janë të përçarë. Një pjesë e tyre vijojnë normalisht mësimin, ndërsa vetëm një grup i vogël ka mbetur në vazhdimsi të protestës, duke kërkuar plotësimin e 8 pikave dhe rrëzimin e ligjit për arsimin e lartë. Përderisa u plotësoi një kërkesë për përgjysmimin e tarifës, mu plotësoi ajo kërkesë që kisha nevojë. Tash është duke ofruar dhe sezoni provimeve dhe nuk doam të penalizohemi, të themi të drejtën. Dhe përderisa që kur ka filluar protesta që të martën deri tashmë unë kam zhvilluar mësim. Unë jam pro protestës, po jo që të penalizohem për mësimin. Faktikisht këtu kushtet edhe janë të mira, edhe nuk po tarifa po ashtu e njëjtë, nuk është shumë e lartë në krahasim me vende të tjera, në Tiranë për shembull. Dhe kështu mendoj që besoj se duhet të ketë ndonjë arsye pse duhet jemi. Ne bëm një mbledhje ku pedagogët dekanët gjithë na mbështetën, na thanë që do rregullohen mungesat oraret mësimore, edhe kështu që Pra nuk do të shkojnë. Jo, nuk do të shkojmë edhe shpresojmë që plotësohet, sepse po bëhet sakrificë e madhe, si nga ata që rrinë gjithë natën, si nga ata që rrinë gjithë ditën, edhe mësimi që po humbet, edhe koha, sepse asnjë s'ka dëshirë që të shtyret mësimi ose të humbin provimet. Edhe kjo studente e degës histori në Fakultetin e Shkencave Politike dhe Juridike është mënjanuar dhe qëndron në pritje të asaj që do të ndodhë, ndërsa vjen rregullisht për të ndjekur leksionet. Rregullisht. Protest. Për këtë kemi ardhur, për mësim. Po besoj se çdo gjë është e qartë, ato s'po plotësojnë gjë dhe ne do vazhdojmë mësimin. Presidenti Meta dekretoi sot kryeministrin edhe si ministër të jashtëm. Sipas kreut të shtetit, kushtetuta nuk e parashikon dhe nuk e pengon këtë rast. Meta sqaron se vendimi është marrë për të zgjidhur edhe krizën e mundshme institucionale, e cila do të dëmtonte pozitën e Shqipërisë në marrëdhëniet e saj ndërkombëtare. Presidenti i Republikës dekretoi shkarkimin e Ditmir Bushatit si ministër i jashtëm dhe emërimin në vend të tij të kryeministrit Rama, ndërsa zyre e shtypit shpjegoi arsyet. Emërimi i kryeministrit edhe në detyrën e ministrit është një rast i veçantë që nuk parashikohet dhe as ndalohet nga Kushtetuta e Republikës së Shqipërisë. Presidenti i Republikës vlerësoi këtë propozim në përputhje me frymën që sjell Kushtetuta dhe jurisprudenca e gjykatës kushtetuese. Presidenca tregon se kreu i shtetit ka bërë një interpretim të zgjeruar të dispozitave kushtetuese. Ushtrimi i detyrës së ministrit nga kryeministri është një veprimtari shtetërore që shtrihet brenda sferës ekzekutive pjesë e kabinetit qeveritar, struktura e të cilit është në të drejtën e kryeministrit për t'u propozuar. Sipas presidentit, ky vendim synon të shmangë çdo mundësi për krijimin e një krize institucionale në Shqipëri, por mazhoranca mendon se kreu i shtetit nuk u udhëhoq nga i njëjti parim kur refuzoi të shprehej me dekret për propozimin e Gencakës për ministër të jashtëm. I pyetur nëse Meta shkeli kushtetutën në këtë rast, kryeparlamentari Ruçi dha këtë përgjigje. Ajo që thot kushtetuta është që presidenti për gjitha kompetencat që ka duhet shprehet me dekret. Edhe kur jep pëlqimin, edhe kur nuk e jep pëlqimin pra ka kundërshtim, duhet nxjerr dekret. Megjithatë, le t'i lëmë këto, le të presim ditën dhe orën që gjykata kushtetuese të ngrihet dhe lidhur me këtë interpretim qoftë dëtimin, le të shprehet ajo dhe atëherë të heshtim të gjithë. Por a është penduar Ruçi që votoi Ilir Metën për president? Sigurisht unë nuk jam pishmend për votën që jap. Kam pritur dhe pres që zoti Meta të zbatoj kushtetuton si president i vendit. Nesër mblidhet Këshilli i Ri Kombëtar i Partisë Demokratike. Ndërkohë sot kryetari i Partisë Demokratike lexoi emrat e atyre që ai propozon për të zgjedhur në kryesinë dhe në leadershipin e partisë. Të shtunën demokratët zgjedhin kupolën e re drejtuese të partisë duke nisur nga kryesia, nënkryetare dhe sekretariatet. Një ditë përpara mbledhjes së Këshillit Kombëtar, Lulzim Basha bëri publike propozimet e tij për antar të kryesisë së Partisë Demokratike. Për ish presidentin Bujar Nishani, kryedemokrati Basha ka menduar një post honorifik në parti. Po kështu nesër do t'i propozoj Këshillit Kombëtar. Për kryetar të Këshillit Kombëtar në përputhje me statutin e Partisë Demokratike, kandidaturën e zotit Bujar Nishani.
Kryetari demokrat kërkoi rikonfirmimin për 2 nënkryetarët e partisë, Edi Paloka dhe Edmond Spao, ndërsa Arben Ristani, i cili ka shpallur ambicien për një mandat të dytë si sekretari i përgjithshëm, propozohet për një tjetër post si kryetari i Komisionit Apelimit. Në garën për numrin 2 të partisë vjen në re 2 prurje të kryetarit demokrat, Gazmend Bardhi, aktualisht këshilltar ligjor i Selis Blu, dhe këshilltari për ekonominë Dorian Teliti. Jemin Gjana dhe Alim Kosova ruajnë postet, ndërsa bie në sy rikthimi i ish zëvendës ministrit të financave Alfred Rushaj, i cili propozohet për drejtimin e bordit financiar. Eno Bozdo ruan postin e antarit të thjeshtë të kryesisë, por ikën nga drejtimi i sekretarit organizativ të partisë, për drejtimin e së cilit propozohet të garojnë Said Dollapi dhe Lulzim Momuri. Çlirim Gjata garon përballë Marinela Ziut për postin e sekretarit për çështjet ligjore. Ivi Kaso ka përballë ekspertin Dorian Gjon Markaj për postin e sekretarit për çështjet zgjedhore, ndërsa postin e sekretarit për burime njerëzore garojnë Ervin Minarolli dhe Minushe Lazaj. Kryetaria e Lidhjes Demokratike e Gruas dhe kreu i Forumit Rinor të partisë janë antar ex officio të kryesisë. Lulzim Basha ftoi demokratët, të cilët duhet të bëhen pjesë e kryesisë së partisë, të bëhen pjesë e garës. Deri ditën e nesërme, çdo person tjetër që synon të kandidojë për funksionin e antarit të kryesisë së Partisë Demokratike ka mundësinë të paraqesë kandidaturën e tij apo të saj në përputhje me rregullat e statutit të Partisë Demokratike. Në rendin e ditës së mbledhjes së Këshillit parashikohen 2 pika: zgjedhja e ekipit të ri drejtues, si dhe marrja e vendimit për datën e nisjes së protestave popullore. Nisma për ligjet antishpifje ka gjetur kundërshtimin e organizatave të gazetarëve, të cilët në një zë kërkojnë që kryeministri të tërheqë të 2 ligjet. Një grup organizatash për mbrojtjen e të drejtave të njeriut e lirisë së fjalës, si dhe organizata përfaqësuese të gazetarëve kërkuan kryeministrit të tërheqë 2 projekt ligjet për median online, të cilësuara prej tij si ligje antishpifje. Këto 2 projekt ligje rrezikojnë ta kthejnë Shqipërinë në një vend jo demokratik, cënojnë rënd lirinë e shprehjes dhe nuk zgjidhin asnjë nga problematikat ekzistuese të medias, përfshirë gjuhën e urrëties, shpifjen, propagandën apo dezinformimin. Nëse majoranca socialiste do të miratojë këto 2 projekt ligje, demokracia jon hibride do të rrëshqasë drejt nivelit të regjimit totalitar. Kjo pasi në vende demokratike ligjet synojnë të mbrojnë qytetarët nga qeveria dhe qeverinë nga qytetarët. Sipas këtyre organizatave, paketa e re fiskale godet veçanërisht mediat online. Media online aktualisht pritet të tatohet me 20% TVSH, ndërkohë që televizionet kanë TVSH 6%, ndërsa gazeta e kanë 0. Përfaqësuesit e organizatave si Birn Albania, Shoqata e Gazetarëve Profesionist, Lidhja e Gazetarëve, AIDS Open Data Albania dhe Civil Rights Defenders thanë se do t'i drejtohen gjykatës kushtetuese nëse qeveria nuk tërhiqet nga këto 2 ligje. Një tjetër medikament është renditur në mesin e ilaçeve përdorimit të cilëve shkakton dëme. Bëhet fjalë për një lloj shkarkuesi që përdoret për hipertension. Ilaçi me emrin hidroklortiazid është përgjegjës për shfaqjen e tumorëve në lëkurë, veçanërisht te buzët. Përveç udhëzimit të mjekut se si duhet përdorur një medikament, pacientët duhet të tregohen të kujdesshëm, të lexojnë fletën shoqëruese të barit. Pas antibiotikëve, një tjetër bar shumë i përdorur, kryesisht tek personat që vuajnë me hipertension, e cila është ndër sëmundjet më të shpeshta që prek shqiptarët, ka rezultuar me pasoja të rënda në shëndet. Hidroklortiazidi, i cili përdoret si shkarkues tek pacientët që mjekohen për tension të lartë, riskon shfaqjen e kancerit të lëkurës tek pacientët, kryesisht në rastet e përdorimit afatgjat. Ky konkluzion ka dalë nga Agjencia Rregullatore për Barnat dhe Produktet e Kujdesit Shëndetësor në Angli, i cili më pas është publikuar menjëherë edhe në faqen e agjencisë tonë të barnave. Në informacionin e publikuar, thuhet se ekziston një risk doze për shfaqjen e kancerit të lëkurës, jo melanom, por kancer që prek qelizat bazale dhe skuamoze, ku përfshihet edhe kanceri i qelizave në buzë nëse pacientët marrin shumë doza të hidroklortiazidit. Ky medikament nuk ndalohet, por pacientët duhet të bëjnë kontrolle të vazhdueshme dhe të raportojnë mjekun për çdo shfaqje të shenjave apo lezioneve të dyshimta në lëkurë. Nga ana tjetër, këshillohet që pacientët që përdorin këtë shkarkues të kufizojnë ekspozimin e tyre ndaj rrezeve të diellit dhe atyre ultraviolet. 2 ish drejtues të fondit të kujdesit shëndetësor dhe njëkohësisht pronar farmacish janë arrestuar pas një aksioni për mashtrim. Petri Zgura dhe Gazmend Alia janë personat e vënë në pranga. Ata plotësonin receta me ilaçe me rimbursim për persona të vdekur. Fitimet me rimbursimin shkonin deri në 30.000 lekë të reja për recetë. Skema rimbursimit të ilaçeve me fonde shtetërore duket se është përdorur nga një grup mjekësh dhe farmacistësh për të siguruar të ardhurat të palishme. Sipas hetimeve të kryer, ky grup ka funksionuar në mënyrë të mirë organizuar.
Mjekët lëshonin receta për persona të cilët kishin vdekur dhe këto receta plotësoheshin në ditën ose maksimumi një ditë pasi personi kishte vdekur. Më pas recetat ekzekutoheshin nga farmacistët, të cilët merrnin dhe vlerën e rimbursimit, ku për një recetë vlera e rimbursimit arrinte deri në 30.000 lekë të reja. E gjithë kjo skem ka funksionuar në Tiranë. Pronarët e 3 farmacive BioPlus, Medigreen dhe Geni dhe Lori kanë kryer procedurat e rimbursimit të paktën 400 recetave për një periudhë kohore prej 3 muajsh në vitin 2018. Madje hetimi ka zbuluar se janë lëshuar nga 2 deri në 5 herë receta për ilaçe të rimbursueshme për të njëjtin person të vdekur. Farmacit, siç mund të duken edhe nga pamjet filmike, janë shumë pranë qendrave shëndetësore të lagjeve dhe bashkëpunimi në këtë aktivitet kriminal mes mjekëve dhe farmacistëve ka qenë i ngushtë. Pas informacioni për vdekjen e personave, merrej thuajse në kohë reale për të përgatitur më pas recetat me ilaçe të rimbursueshme përpara se zyrat e gjendjes civile të lëshonin certifikatat e vdekjes. Kjo skem mashtruese ka bashkëpunëtorët e saj edhe pranë fondit të sigurimit të detyrueshëm të kujdesit shëndetësor, që realizonte rimbursimin e barnave për ilaçe që nuk janë shitur kurrë, shkelje të cilën e vërtetën fakti që në receta janë shënuar emrat të personave të vdekur. Dyshohet që shumat e përfituara nga kjo skem mashtrimi mes mjekëve, farmacistëve dhe zyrtarëve të fondit të sigurimit arrin deri në disa 10 milion lekë të reja. Ndërkaq që 9 nga 12 arrestuarit për vjedhjen e 18 milion eurove me anë të mashtrimit me faturat e TVSH u lanë të lirë nga gjykata. Gjykata e Tiranës la të lirë 9 nga 12 personat e ndaluar për skemën mashtruese me kreditimin e TVSH-s me një dëm për buxhetin e shtetit në vlerën e 18 milion eurove. 9 personat për të cilët u caktua masa e sigurisë detyrim paraqitje rezultojnë të pa arsimuar ose me pak klas shkollë dhe me profesione të lira si kamarier, lavazher apo punëtor krahu. Ata kanë pranuar para organit të akuzës se kanë qenë thjesht të punësuar me rrogë mujore dhe kanë dhënë kartën e tyre të identitetit, që më pas janë përdorur për t'i përfshirë në skemën mashtruese. Për 3 shtetas të tjerë, gjykata caktoi masën arrest me burg me afat 30 ditor, ndërsa 13 persona vijojnë të jenë në kërkim, mes tyre edhe 2 biznesmen që dyshohet se janë organizatorë të kësaj skeme mashtrimi. Sipas hetimit tatimor, disa prej bizneseve të përfshira rezultojnë subjekte VIP, ndërkohë që po hetohen edhe persona të tjerë. Janë gjithashtu në hetim disa zyra kontabiliteti, zyra noterie, punonjës të bankave të nivelit të dytë e tjerë, të cilët dyshohen se në bashkëpunim kanë realizuar të gjithë procesin duke nisur që nga krijimi i këtyre subjekteve fiktive, realizimi i lidhjes së këtyre subjekteve me palët shkarkuese dhe ato përfituese nëpërmjet faturimeve e deri tek transaksionet bankare. Për të realizuar këtë skemë mashtrimi financiar, subjektet në fjalë kryenin blerje fiktive nga kompani që operojnë në fushën e tregtimit të produkteve ushqimore. Më pas TVSH-n e mbledhur nga këto blerje e kanë shitur po në mënyrë fiktive tek shoqëritë të treta që operojnë në fushën e ndërtimit. Këto të fundit me këto blerje ulnin fashën e pagesës mujore të TVSH-s, duke rritur shpenzimet dhe duke ulur tatim fitimin. Procedura për dhënien me koncesion të kontrollit të pompave të karburanteve ka përfunduar në gjykat. Një nga kompanitë në gare ka ankemuar vendimin e pezullimit. Koncensioni i bllokuar i pompave të karburanteve ka përfunduar në gjykat. Noa Control, kompania që ka bërë propozimin e pakërkuar për këtë koncension, ka paditur Komisionin e Prokurimit Publik në gjykatën administrative duke i kërkuar të zhbllokojë procesin. Tenderi për dhënien me koncesion të kontrollit të pompave në stacionet e karburanteve ishte parashikuar të zhvillohej në tetor të vitit kaluar, por pak ditë para tenderit një kompani zvicerane u ankua në Komisionin e Prokurimit Publik për mungesë transparence dhe procedura të jashtëligjshme, të cilat sipas saj çonin në fitues të paracaktuar. Pas ankesës, Komisioni i Prokurimit u detyrua ta pezullojë tenderin duke i kërkuar Ministrisë së Financave të vërë në dispozicion informacione shtesë për të gjitha pretendimet e ngritura nga kompania zvicerane. Që nga pezullimi i tenderit, projekti i qeverisë për të dhënë me koncesion kontrollin e pompave ka qenë i bllokuar, por tani Noa Control, kompania favorite për të fituar këtë koncesion, i ka kërkuar gjykatës që të detyrojë Komisionin e Prokurimeve të përgjigjet zyrtarisht ankesës së kompanisë zvicerane për të zhbllokuar procesin. Aktualisht kontrolli i pompave në stacionet e karburanteve kryhet nga Drejtoria e Metrologjisë. Për këtë, kompanitë e karburanteve paguajnë rreth 100 euro në vit për çdo pompë që kanë në stacionet e tyre. Koncensioni ja kalon këtë shërbim në kushte monopol një kompanie private, e cila pritet që në 20 vitet e koncensionit të fitojë mbi 60 milion euro nga kjo kontratë dhe të kryejë vetëm 500.000 euro investime.
Një nga zonat që izolohet më së shumti nga dëbora është Fusharzi dhe Iballa. Ati ishte gazetari Teodor Gjerga, i cili na sjell reportazhin në vijim. Ndodhemi në bashkinë e Fusharzit, në rrugën që të drejton drejt njësisë administrative të Iballës, e cila për 5 ditësh ka qenë izoluar totalisht nga rreshtet e dëborës. Edhe pse është hapur rruga drejt Iballës, është e vështirë dhe i ngjan një tuneli prej akulli. Në Iball, trashësia e dëborës në rrugët e fshatit i kalon 70 cm. Ky është Geg Betja, mjeku që prej 24 vitesh shëron të sëmurët e Iballës. Ai njihet si hero në zonë. Telefoni i tij bie vazhdimisht. Orna. U trajtuan rreth 20 veta në kushtet e ambulancës janë shëndetësore me temperaturë, me villa, me kështu, ndërsa janë trajtuar rreth 80% e smurëve kronik të muajit janar. Të shtosh profesionin në këtë zonë kaq të mjaft e vështirë. Mjaft e vështirë. Të punosh këtu nuk është punosh mik, nuk është punë, është mision. Përballjet me natyrën i kanë bërë më të fortë banorët e këtyre anëve. Ndërkohë që mjeku kërkon kushte më të mira në qendrën ku punon, banorët duan vetëm rrugë të hapura. Ka pak përgjërsi, kështu po mirë, nuk ka konë kesh. E na konë përgatit. Dëshanët, si kena këtu në qendrën e njësisë, për fat mirë kanë qenë të furnizuar, që në rast të vazhdon të prap dëbora me përballuar edhe për 10 ditë 15 tjera. Kanë pas rezerva të mjaftueshme. Njësia administrative e Iballës numëron më shumë se 1800 banorë, të cilët në këto ditë u përballën me kushte të vështira atmosferike dhe dëborën e cila i kaloi 2 metra. Për Top Channel nga Iballa, Teodor Gjerga. Rreshtet e dëborës janë rikthyer edhe në zonat e thella të Librazhdit. Aty ende pa u hapur rrugët nga dëbora e parë, sërish pati rreshje të konsiderueshme. Edhe pse ende ka fshatra të bllokuar në zonat malore nga dëbora, rreshjet janë rikthyer sërish dhe po ashtu edhe temperaturat mjaft të ulta dhe ngricat kanë bërë që situata të rikthehet për keqësimit. Ka ende fshatra të thellë në bashkinë e Librazhdit, kryesisht ato në parkun kombëtar Shebenik Jablanic, që vazhdojnë të jenë të bllokuara ndërkohë po punohet për hapjen e tyre. Fatmirësisht nuk ka pasur emergjenca shëndetësore deri tani, ndërsa duhet theksuar se është rikthyer energjia elektrike në ato zona ku mungonte. Në bashkinë Librazhd ka pasur disa probleme për disa fshatra të bllokuara, është duke u punuar akoma me intensitet lartë për zhbllokimin e tyre, për hapjen e gjitha rrugëve. Kuptohet që në zonat caktuara ka edhe ditët e pazarit, të cilat janë tradicionale, edhe ne sot e pam vetë në njësinë administrative Labinot Mal, ku pazari po vazhdonte, po zhvilloi normalisht dhe nuk ishte mungesa në furnizimet me ushqime. Jemi duke punuar në të gjithë qarkun dhe duke mbajtur situatën në kontroll në të gjithë qarkun. Moti do të përkeqësohet edhe në javët në vijim, ndërsa rreshtet e shiu do ta rikthejnë vëmendjen nga zonat malore dhe ato fushore, ku nevojitet marrja e masave për t'i bërë ballë përmbytjeve. Qendra shëndetësore numër 4 këtu në Tiranë përfundoi restaurimin. Ajo është pjesë e programit për rehabilitimin e 300 qendrave të ngjashme, në të cilat kryen edhe vizitat e check-up. Sipas të dhënave, vitin e shkuar 90% e qytetarëve e kanë kryer kontrollin shëndetësor. Vitin e shkuar, mbi 90% e qytetarëve kanë kryer check-upin në të gjitha qendrat shëndetësore të vendit. Koha e pritjes për vizitën e 428.000 shqiptarëve, teksa kanë kryer kontrollin mjekësor bazë, është përgjysmuar. Check-upi na ka ndihmuar shumë, me thënë të drejtën, sepse kemi zbuluar diagnoza të cilat i smuri asë nuk i dinte që i kishte vuajtur në jetën që kishte pasur përpara. Natyrisht është kartelizuar dhe pasaj ndiqen duke bërë një veprim mjekësor. Në pjesën tonë kemi zbuluar infarkte, kemi zbuluar aritmira të ndryshme, vetëm nga check-upi. Qendra shëndetësore numër 4 në Tiranë ka përfunduar rehabilitimin e plot për krijimin e kushteve më të mira të punës për mjekët dhe rritjen e cilësisë së shërbimeve për qytetarët, si pjesë e programit të rehabilitimit të 300 qendrave shëndetësore në 4 vite. Presidenti Amerikan Donald Trump paraqiti në Departamentin e Mbrojtjes strategjinë e re për mbrojtjen nga raketat, e cila ishte rishikuar për herë të fundit në vitin 2010. Çfarë përmban të re kjo strategji? Detajet e sjell kolegu i Zërit Amerikës Ilir Ikonomi. Mirëmbrëma Ilir.
Po Genta, e reja këtu është se për të mbrojtur si duhet Amerikën, Pentagoni thotë se i duhet të zgjerojë teknologjitë e mbrojtjes me bazë në hapësirë, pra për të zbuluar dhe shkatruar më shpejt raketat që lëshohen nga vendet kundërshtare. Në mënyrë të veçantë, Shtetet e Bashkuara po kërkojnë të instalojnë një sistem sensorësh në hapësirë për të zbuluar raketat kundërshtare në momentet para lëshimit, pra kur janë ndezur motorët shtytës. Zyrtarët amerikanë thonë se konkurrentët si Rusia dhe Kina po ndjekin në mënyrë agresive krijimin e raketave të reja që janë më të vështira për të diktuar. Presidenti Trump nuk i përmendi me emër Rusin, Kinën apo Korenë e Veriut në fjalimin e tij dje në Pentagon, por Shtetet e Bashkuara e shohin tani hapësirën si një domen me shumë rëndësi për të dalë përpara kërcënimeve nga raketat. Ideja u zhvillua për herë të parë nga presidenti Ronald Reagan gjatë viteve 80 dhe në atë kohë mbi quajt lufta e hyjeve, zyrtarët amerikanë thonë se kërcënimi nuk vjen vetëm nga raketat tradicionale, por edhe nga armët hipersonike. Për shembull, presidenti rus Vladimir Putin ka deklaruar se Rusia zotron armë të reja strategjike që ai thotë se janë të padiktueshme. Bëhet fjalë për një mjet hipersonik që mund të fluturojë 20 herë më shpejt se zëri dhe të mos diktohet nga sistemet e mbrojtjes nga raketat. Kritikët thonë se gjithë kjo mund të çojë në një garë të rearmatimesh, por presidenti Trump u përgjigj në fjalimin e tij të djeshëm se detyra e tij kryesore si president është të mbrojë Amerikën. Genta. Faleminderit Ilir Ekonomi direkt nga zëri i Amerikës në Washington. Çështjet gjyqësore në arbitrazh për futbollin shqiptar janë një fenomen që ka ndodhur më shpesh së fundmi. Që nga ndeshja me Serbin, por edhe dosja për Skënderbeun, janë diskutuar sot në Federatën Shqiptare të Futbollit së bashku me juristët e njohur ndërkombëtar. Me avokatin Antonio Rigoci bisedoi Endi Tufa.